Astir. Ku je? Astir. Jo, ma borë, s'kan që mi ba Ku ma është borë. Astia, se nuk e di. Rri me armë Greqe, rri me armë o Greqe. Jo, çfarë, me ku di unë marr vesh në armë. Çan gjonti lajme në internet që kapet Greca rrym burg? Jo, pse ka po po ta po i lajme kanë kap Greqën me Ja, pistoletë. lajme fake nxjerrin ato e shne unë Jo, armë. moj hekrin me vete, që të po doli shi motrën, pështo vetën po. Jo, jo, nuk e bëhet atë gabime. Janë modifikime o mësia, e pe edhe i Deluxin kishte çu foton atje polici me armë. Dëgjon çam kari modifikoi të kot në kot. Po, ja kishe shu ti pistoletën kështu me mesazh ta kishte shit ke Fix fare. Kishte bë fotot e kamera atje, e kishte çu te fiksi, nxorrën te fiksi ato po. Dëgjon çam modifikojnë ata kot në kot gjasme sikur kam qenë. Shkruani mesazhe kërcënim, unë a ke po kërcënoj vetëm kështu freedom of speech në internet lejohet, kurse po shkruajtem privat Sa tash ka frikë penal. burgun kë më vlla. kë. A ke bërë Kush e herë pse ti dërim se ke ti dërim Po burgun. nderim Olina, a ke bërë herë burg ti? Ti me vërtet mund të kesh lek, po disa mrapa më si Po. do të si jeti si çun kështu me jetë rrugë apo jo? Po, s'kam bo jetë rrugës, unë grejt s'kam, kam punu. Është rrit rrugëve vëllai, e di i di të mirën të keqen. Jetë rrugës nuk kam bo kur. O Alban Çoku, ta shifsha Zgjidhje ka, motrën moj, Alban si jam e Çoku. mund. Respekt për rëpët e tuj. A the, Kush është lëmër e rëp shqir? a the ka frikë, a the ka frikë. Zgjidhje ka moj si jam e mu. A the ka frikë burgun Moisia? Unë e kam frikër ti, unë tregoj drejtër ti. Jo frikë, po nuk duhet që të shkojmë Ty burg thash, për ty, bisë, jo, moj, si, burgu është. Jo, unë e Unë e pranoj, krejt vllai, se si burgu thash, është, nuk e nuk e thash, di çfarë moj, burgu është tani, po këto e rrezikshëm më nxjerr. Unë e kam unë me burgun o Moisi, unë o ti. Po, ty thash. Për çfarë kam çlidhje kam Po me ço të shkosh në burg ti Greqe ti 26 vjeç e zje djali i ri tu TikTok i famshëm i je lek je pse të shkosh në burg? Unë maksimumi burgut kam bërë në Zvicër 2 ditë, kaq. Jo, do dila mrena ditës, po qelloj e premte, çtu vjen të hënë po plotson letra dola. Rëp, jo lek, s'ke Greca është djali i mirë nga këta TikTokistët shqiptar, nanë e motër. I vetmi ti e pa në TikTokistët shqiptarë ti xhia. Se ky lek si quhet europian, anglez, rëp, kë s'ka lidhje. Jam kinez. Pa unë s'jam shqiptar xhia, unë s'rrin në Shqipëri, çfarë lidhje kam unë TikTokistët shqiptarë kështu? Unë di pesë gjuhë. Po më si, ti ke di ku e di ku s'ka hes ty menoj unë, ti do kishte bërë namin, po ti ishe në Shqipëri, do kishe bërë namin bo se ti di anglisht edhe komunikon me ato të huaj. Do ishe bërë me famë ndërkombëtare ti. Me radhë. Ta dhe kari në në mund të qarë kreti. Jam të tall kari me ti o më si di se bën për me tall kari, po kam shok më. Po nuk E tall di kari. më bërë. E, po ti grec se në anë motë, pse s'del ani ka Greqia të bon kështu për rrugë, t'ju fol grek, e kishe del me do grek e i ditër. Kam bërë Moisia shumë më parë kur kam qenë pikë halli, po çfarë më bën? Tu në shtëpi 2000 euro nata, ka i koha tash i tikit bëj unë si rrot kari për 2000 natën, shia motën për 2000 euro bish, udhtoj 5 amator në avion për 2000 euro një javë të ti. Po më si, kam pas bë, unë ke pati si shtrihesh anë për rrugë, tu dal aty, tu bë se kur s'marr vesh, rria si zhulaq, tash i rri i veshur, i hekurosur, katër telefona, makinën e parkume aty për jashtë, kam ja 5000 euro borxh ti laj dhe tho, e rri si bos, nuk kam nevojë me ushtrime në për rrugë, me u zën me Katër telefona ke në anë e motër, kujdes ato të pa njëri ke xhami rëp të motër, kujdes. Mashallah, 317 Pro Max, 317 Pro Max, 116 Pro Max dhe i 14 Pro Max. Po për shej do xhia. Po mi kam bërë dhuratë më si. Kët, Katër, po me ka flet me katër telefona, duhet vetëm një kështu. Po jo, më si mi kam bërë dhuratë. Kët ma ka ble ju E ka ti, lëmësh ti qa kishe se shkrujte X-et shiva rëp. Kët ma ka ble Jul Cezari sa doli. Këtë telefonin që jam të fol me ty, ma bleu një nga ato futbollistët e kombëtarës, edhe këtë tjetri prap një nga ato çunat që loz me kombëtarën. Edhe 16 Pro Max ma bleu Jul Cezari sa doli, veç 14 Pro Max e ka marrë vetë në fillim me reklam. A ju Cezari më erdhi edhe mu më zhujti një katër luana i ditë rëp të motër. A e di Juli? Po le, Ha? A e di Juli vet? afa. Po Juli vetë rëp të motër. Është djali Po mirë. Mujsi Doda, ku je Mujsi Doda, ku je më i madhi Po në je fat djali, përshëndetje zi. Çaj di bo. A vle. Veç me se Grecën rëp të po jetë shky Grecë në unë e motër ka Po, ka po le Greca tash mos i mafios, edhe dita, pi ber të na i marr shket. Rëp, qa ka ky Vllai, ti do ta dish për nder se ujku për të marrë lekë është nuk është për të dhënë. Edhe unë kujt ja tap. A e të na e marrësh lekë. Qa Në ka? në motër Grecia ka Po mirë, ka më vetëm mirë. sa ka ti fat rëp. Jo, e sekond. Gjën gjë. Dëgjo pak, Ishte, dëgjo. ishte Një sekondë. shprehje e gabuar në momentin e Okej, gabuar. okej, ishte Se gabuar, Unë, po. ata, unë, këta dinë, se këta ndoshta se dinë se të njoh, ty pa TikTok. Jo, jo, pa jo. Po, ata, ndoshta këta se dinë se ti s'mund më thun me tendencë. Po, Jo, jo. Se që do me thënë ajo të një fa TikTok ta kuptojmë në në Amerikë, o xia, se ne nuk e dimë, Jo, si ka është o, më i super, mirë. Automatikisht, kur unë jam Ka trupa. te Aleksi, kur vjen dhe ti Jo. që përgjysmohet Unë jam risku. brazeri Aleksit që, Po pra, që 10 po vjeç. mu përgj- mu A përgjysmohet kupton? risku, risku im shkon nga 100% shkon 50%. Sot e kam Du të risket, nuk, nuk i du risket e uja, valla, risket e juaja janë tuja, nuk më Po, interesojnë një hiç. 5 kapë ose 5 ja dha shpatit, a kupton? Rëpte motrën në t'i fat djali për nga është nga lushnja ka bo prokopit madhe, rëpte është Dallave, o dallave i madh ky më burr pa lejeni. Se ky nga fshati është, se s'ka dalë në Europë ose si lushnjar që kanë Po jo me mu, jo, jo me ujkun e vjetër, jo me, jo me, Ka thejtë Mojsi? Po ti nuk e jetu në Europë për shembull 10 vjet me punuar në gjë, ti nga Shqipëria bo ke bon. Ka mik që 13 vjeç në Europë, o Mojsi, 20. ka qenë, ka qenë Greqi, o burr. Rëpte motrën, ke qenë Kam sa? qenë në Greqi, në Belgjik, Itali, Zvicër, Danimark, ku t'ju doj kari ju kam qenë. Që 13 vjeç. Që ky tjetër ç'a di për lushnjarët? Për lushnjarët janë çuna të mirë, po unë thash për Grecën, a ka dalë nga kështu nga qyteti se lushnjarët janë çuna, në më çuna. Edhe kam dhe i farë shkolle Mojsi që muloj krahët e mi, kam i diplom për financë. No, në motë ke marrë shkollën e lartë i Grecën. Po, Mashallah, po, po. po, Ata bëjnë pyetje, rë, po e ditë e shtati, unë iki nga lart, je më i madhi. Ka pyetje Pyetja do të është, pret, pyetja Jo, është ma kur thuj. ka pret, da thush më se ke marrë shkollën e lartë kur ka li Adem Jashari, kur ka vdek Adem Jashari. Ç'lidhe ka Adem Jashari me financë si ishte. Po shkolla e lartë, a ke marrë histori ti është. Po vlla, jo historie, jam mësues historie, kam marrë për financën. Bëj pyetje më. Okej, financën, okej, ta bëj një pyetje. Bëj I pyetje thot, më. zë- okej, do të them një problem, po e gjetë shta ke 500 dollar, rëp të shtëpisë tani. I thot zogu patave, miru pafshim ishin pata. I përgjigjen patat, o zog i dashur, ne nuk jemi 100. Edhe sa jemi, edhe gjysma, edhe shereku, edhe ti me ne bëna 100. Sa pata kanë qenë, mëse ti di me bë shkollë me dek. Për zotin, po, veç ma thuj dhe herë dhe ma shkruaj se. A e majtë men ç'a thete? Okej, pret, o çuna, pasha Allahun, mos shkruani ju me komente, ju vdek nëna po shkruaj. A fillon ta 36. Pa le atë, e ka shokë se s'mon më. Fillon ta poshtë. O Mojsi, për zotin. Okej, ta bëj tjetrën, pret ta bëj tjetrën. Mos shkruani, pasha Bravo, Allahun, bravo. ju heqin komente. Kush i Okej. mbyll komentet? Bravo. Ja shifsha. Shipe, unë, unë o ti do me ble një shtëpi, ti që ke marrë financën. Unë do me, unë do me ble një shtëpi aty. Do me i kërku Fatit edhe Alex Virs ka 25.000 dollar. Po. Pia ba 50.000. Po. Edhe 25.000 dhe Alexi, 25 Fati, 50.000. Shkoj mi i ble shtëpinë unë Durimit. Edhe Durimi nga që i dhash lek kesh ma zbriti mu 45. Edhe Po, unë sa si faj bësh Durimi, di Mojsi? mirë që jam, du m'ju kthy lek mrapa. A më kanë ngel 5.000 dollar në dorë. I ke dhënë? Pret, a më kanë ngel 5.000. Po. Te 2.000 ti fat, atë ngela 23 ty. ku marr Te 2.000 ti Alex, ngele 23, 23 plus 23, 46, e 4 që u dhash 50, nga kanë dalë 1.000 dollar ma tepër. Ha, ma ti me financë. Gjoj sekonde, 20 20 22. A the 22 ti? Jo, jo, shi 25 Fati, 25 Alexi. Ah, Pinë bleva, dhe bleva 45, ngelen 5.000 dollar. Unë du m'ju la borxhin, se jam borxhli i mirë. She 2.000 ti Fat, ngela 23. She 2.000 ti Alex, ngela 23. 23 plus 23, 46. E 4 që u dhash 50. Nga i kam 1.000 dollar ma Po jo mër plak, se nëse ti na ktheve 45 shën ne na ke dhënë ka 22 e 500 për kokë ne dyve. Kur na the Jo, jo, janë dy banga Alex, mos e ngatroj, janë dy banga. Ti ti e banga Alex Visha, ky është banga Fati. Janë dy banga të ndryshme. Bravo, Të s'mje na ke banga. marrë 25 mu 25 fatit. Po. Lex, o Lex, e di këtë lloj po e kam harruar, sa është diçka. Jo, 50.000. Ha, ma ti me financa ti. Po vlla, nuk jam të kuptu teorinë, ty se çfarë do me më thënë. Si teoria shoku? Teoria është kështu, pret ta them bash shqip. A ja mora unë 25.000 Aleksit? O vlla, ke E marrë 25 Fatit. Ke marrë 50.000 euro borxh. 50. Shtëpia bani 45.000. Okej, Unë u kam bë ngel 45, 5.000 ke dollar. dhënë- I ke dhënë 45, ke 5.000 në dorë. Po, she 2.000 ti Fat, Ngela 23, a ngelen edhe 3000 tani. Po. 82.000 ti Alex, 23. 23 ke Alexi, plus 23 ke Fati, 46. E 4 që jau lava 50. Nga i kam fituar 1000 dollar. Po i ke marrë nga 22.500, si 23, a ke dhe 25. Jo, jo 22.000 të thonë ti e 500, unë ju kam marrë ka 25 A ty. ke, a ke dhe 25. A shë pra se nuk di me bë thysa ti matematik për financë, e thu ka marrë financën aty, pa e ka bjeshi i shive e motë. Ti thu jam njësh në gjana ti. Po, a i ke, a i ke dhe 45, o plak. Po, Po 45 ka ngel 5. jo, jo, po, a kam unë se 5, prej ta hap kamerën Po ke marrë 22.500 A i nga të kam pati. 5, që i kam 5.000. Shte 2.000 ti fat, ngelen Po, 20, ke marrë ngelen 25, 23. gjoj sekond, ti kur i ke dhënë 45 ati, i ke marrë 22.500 Fatit, 22.500 Aleksit. Hare, komentues, komentoni ju, a e gjeni dot? Na kupton? Nuk e gjen dot are se s'ke bo ti, nuk e bo ti matematik, financë llogarie, ore grec, ajo është atlas matematike, o xia. O bish. Po pash familjen, e- a kujtoni se ha moriz Po na më si me tjetër pas shumë? marrë ky shkollën ashtu kishte shku në shkollë, s'kish nejt. Jo shkollën mund ta ketë, po e ka marrë me lek në shtërë. Ma rob shtëpisë. O Mojsi, edhe Murdër. herë vlla, një minutë. Shef I ke atë marrë jam e ke. 25 Aleksit edhe 25 Fatit. Fati. Po. Dakor. 45 ka bo shtëpiat kanë met 5. Po, tani po janë dy banga, mos i 2000 nga ja dy ke dhon, banga. prit 2 ja ke dhon Fatit, 2 ja dhe Aleksit. Po. 22 i ke dhon Aleksit, 22 Fatit. Ti s'ke pse e mbledh? Nuk ke pse e mbledh se ti bën mbledhjen gabim. Se Jo, jo 22 më, 23 më ti, ka ti bë llogarit, ja u hiq edhe ka i mi më. po pra, 23, Po, moj, Fatit si, po 23, 23, 23. Bëhet shuma 46, e 4 që u kam dhënë 50, do me thënë Jo, unë po me- mos e me mblidh dy këtë katërshën ti, jo zotni, nuk mblidhet katërshja. Nuk mblidhet kaçja o Mojsi. Qa Si mblidhet pra? Po Po thuje pra s'mblidhet ti, a ke katërshja bo ti ja ke shkollë? dhon atyne. Po apo të them që ke marrë nga 22.500 më vë. Unë me Ke dy di- borxhe ka Aleksi ke Fati fitoj 1000 dollarë dhe laj borxhin. Shi A sa i nuk fiton mençur as jam. lek, Prej jo, Kjo është, Mamuzi. o Mojsi. Ti prej lushti e ç'a fiton në figurë. O vlla, Kjo nuk është- fiton as i lek. Unë prej lushit bëj pyetje ti pyetjen më fillestare në botë, ti nuk e gjen dot. Jo, unë se di, unë nuk thash se kam marrë financa, unë the ti. Pa që thjesht është. Mbylli pa komente, do çuna, mbyllini pa komente. Ti Ja, bëj ja, çuna, po- pyetje amatore. Mos i mbyllni e çona prej nati komentet, vetëm Po, Mojsi. ta shkruani shpejt. Mbylli sekond komentin. Një sekond. Mojsi, pyetja amatore. Kjo është pyetja amatore për klasën e parë. Sa bëjnë 2 plus 2 shumëzim për 2. Si 2 plus 2? 2 plus 2 shumëzim për 2. Po e gjete këtë ke 500 dollarë. Shumë zim, qa shumë zimi, her, her 2, Herë, do me thënë. 2 plus 2 herë 2. 2 plus 2, 4. Her 2, thuje ti sa bëjnë. 4 her 2 sha. 8. Jo nuk bëjnë 8 shumë. 4 herë 2 as bëjnë 8. Jo, po nuk ka shumë zim për 2 o të Po pra 4 shumëzim 2 sa bëjnë. Ja, ja, prej di herë se ti, po e, e të ma fusish ti për i lush një ma mura Po, za bish, si ja motën. Po çfarë lidhje O ka? çuna, ha? mbylli komentet. Ja, ja, Mbylli 6 komentet, bojnë o një sekondë, dzia, o çuna. 6 bojnë, 6 nane e motër, Mbylli bojnë sekond fiks. komentet. O çuna, mbylli. 6 bojnë, 6 rëpte motër. Okej, ara mbylli sekond komentet mor burr. Po 6 e dyta Ore, vetë nane e rregull motër. 6, rregull, Ah, po, mbylli çfarë sekond të bëj? komentet. Ma shpjego pse bëkan 6. Po sepse është shumëzim për 2. 2 plus 2, 4. Po, shumëzim për 2? Shumëzim për 2, ti kap thysin për para numrit edhe del, del dy numra me vogël gjithmonë. Ashtu. Po, po ma shpjego ti pra më. Po gjallë. Po shumëzimi Po i shpjegoj para, ti po shumëzimi i matematikë. para. Mojsi, në matematik para bëhet shumëzimi, bëhet 2 herë 2 4 plus 2 6. Nuk Po bëhet mirë dy thash gabimisht, pa ta gjeta numrin. Mirë. Po mos Thuje, a, a e di sa i fort jam unë. A e kena bast tash të dy me 1000 dollar, ja po e ke 2000 veta. Ku ku i kam unë 1000 dollar me pas 1000 dollar martohem Okej, okay, shoku. Ti 100 dollar, vazhdo me sa 100, me 50. Okej, bëj mos më fut më në TikTok. Të për i ditë, vazhdo. Për i ditë. Unë do të bëj ty për shembull që ti me dety me detyrim ta thush numrin 5 edhe pse s'do ti. Numrin 5? Po, ti ti mos e thuj për asnjë lloj mënyre, unë të bëj me zor që ta thush edhe pse s'do ti. Okej, pa vazhdo pra. Po që s'ka që shko. Okej, për, për një minutë, për një minutë, nëse ti nuk e thu numrin 5 fiton. Po veç përgjigju, veç përgjigju vi pyetjet mia. 2 plus 2. 4, 4 plus 4. 8, 8 minus 2. O Lex. E, si Gjashtë. ka unë o Lex? Shif se e kom hap atë adresën. Gjika s'u ka shjetna. Rujt zoti e çuna, mu isti respekt. Kalem pyetjen. Jo, jo, ka gjë thuje ti 7, 8, thuje ç'a dush. 8, Sa? 8. E the, ta gëzosh. Po nuk thash, ti tha 5, jo 8. Ja, e the tash. Ma, po u ti Ta e poshtri je none mo. Ta, ta, ta mori. Sa kam mendjen kaq djallëzume unë. Kaloj, brava. None. Po na gatroj fati të dalë rëp të shtëpisë, ma hotoj mendjen. Rëp. Po pse e keni mendjen vetëm për djalë? Atë bëj dhe i pyetje tjetër aty. Po. E, atë bëj dhe i pyetje tjetër aty Greca. Po e gjetë është në Greca. Më shka ke qenë në kl- atë në landën më të mirë në shkollë në Shqipëri? Matematik, biologji, fizik, kimi. Biologji ti? Ora kam qenë i pari i shkollës, jo i klasës, i shkollës. Në kimi, ti në kimi? E, hu, e i të pallkari tash i çon. Okej, sa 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 forcë do magneti ngjitës kur ka një një ndarje në mes? Si sa forcë do? vë? Sa forcë tërheqje do ketë për të ngjitë? Sa je të thënë, më O frate. Do 451 451.000 megahertz. Shen megahertzi për shembull. Forca thithëse. Di ti me kriju telefona kështu me magnet me këtë teknologjinë me shpik telefona? Jo, jo, po di të bëj llogari. Di Po firmë. po ditë, po ditë kemi di mi shpik edhe ata se po je me nota 10 di me 10 numër. Telefoni është elektronik, o Mojsi, nuk është kimi biologji, kimi biologji. Erë Mojsi se ke marrë vesh ti se ka kriju avion Greca. O Mojsi, Rëp. di formulën e ujit, di gjarprit, di dreqit, për shembull, None, çfarë formule ka uji rëp? uji ka C2 14 H7. None motër. Po, jo. Rob ti e gjetë më Grec. Po që më imi, ja shkrujti tjetri në telefon, s'ka mundësi, none motër. Po thuash mësos E ka ai që është e ka me tjerë. GPT-n, chat GPT-n. e ka. Greca. Jo, rëp, a është ai tjetri Bash mësos, zotin tregoj edhe pak të ajrit, se edhe atë e ke kallzu një ditë në live. Arit. HB Ti di Florinin ti? Por HB 007 TU. Me rëp shtëpi e gjeti. Se ai di dhe ti Kleo. Jo mërë unë me chat Jo, isha të i bë ne, pyetjet me chat GTP. Po, po mër but. Rëp ti më gretë se ke dalë një menë që rëp të shtëpisë. A ti sa me Greca rëp. None motra e shkon të rëp të shtëpisë Alex, rëp halal rëp. Shumë, shumë, shumë. Par zotën ku e ke lanë te voice i chat GPT në shtashër? Ja ku e ke o Messi na. Na. Jo, ka mësuesin afër në one Mirë, motra. i o, bëjnë, o nuk Grec ka do të bëj mësues. pyetje o Grec. Ore na na dal Sa- vesh. Na dal vesh. Më pyet. O Messi. Sa sa unë ushtar di vdiqën në luftën e dytë botërore o Grec? Luftën e dytë botërore. Ë, ka qenë 11 milionë e 874 600. Jar, burrë në gjë. Ui! Ore, rëp E të gjetëm. motrën Greca, që nga i menqër, o Greca, ta bëj një pyetje. None motër, se kam ditë Grecën, sa është si menqër. Ore, se mos thuaj jam chat GPT -er. Ne, mirë, a di alfabetin e Grecës. Hape Po ja o Kleo, jam po Ar strehë. telefoner, si e gjetë? A di alfabetin e Grecës? Qa gjuhe, qa lloj gjuhe se alfabeti Shit, është ta them unë ta lidhesh ti. Jo shqip, jo më si se shqip e dina jo, por tregoj Ore, Të tu. di më shqip. E, gjermanisht o Grece. Jo, jo, jo më gjermanisht se di ason jo më bu. Qa E tin ky, Jo, mor. po, unë e di gjermanisht, po nuk e kupton dot. Shqip, se shqip, nuk e ja ta vazhdojmë shqip. A, B, C, C, ti, unë ta filloj ti lidhë. O Mojsi, A, unë B, di, o Mojsi, unë di kryeqytetet e gjithë botës, çdo lloj shteti në botë kam drejt me t'u përgjigj. Jar, po. Okej, më pyet. Kryeqyteti i Budapestit. Po si Budapesti, Budapesti është kryeqytet vetë. Okej, zgjidhe, Aca, nga bravo. traj, nga traj. Okej, kryeqyteti i i i Kinës. Pekini, Ah, si e gjetë. Kryeqyteti i Brazilit. Rio de Janeiro, Brazilero, I, Brazilero, I, i Hungarisë. Budapesti. None motër shife Grecer. Çfarë do tjetër? Prit, kryeqyteti i Greqisë. I qive rob të refile me kupton. Po Athina mër burra, moj si se i Po, qive. po kryeqyteti, kryeqyteti i Kosovës. E, ja jetu tallkarin, orë më pyet botërore që si ke ngjunë herë veç në emër, më pyet I Polonisë, i Polonisë, Varshava, i Belarusit. Bjellorusisë, Ha. Rika Mesti. Gjia, motër, none, motër, si gjongër. None, hotërëp, na surprizojnë. Rëp, inshallah. O Klea, a je të kërku me chat GPT ajo? Zotin me chat GPT jam unë o vlla. Ore, Me pyet çfarë nënë e dush. mot. Pyet çfarë Okej, dush. prit. Bot, Prit, në Arabi kush është- Saudite, ku O, dush? o Okej, Grece, kur kush u prodhu është makina e kryeqyteti? parë o Grece, në botë? Ha? Është Kur u prodhu makina e parë o Grece? Makina e Po, parë s'na ke është prodhu, bo, Grec. është makina e parë Është është ke prodhu. bo, Grec, se ke bo me, Jo. mo puta. Makina e parë është prodhu në Gjermani nga nga Benzi dhe ai i pari e ka pas Po emrin sa? Karl, ai i pari e ka pas emrin Karl Benz dhe ka shpik në vitin 1888. Ua! Rëp që nga i menqur ky none motër. Karl Rëp, Benz e ka e a pas di emrin. kush është priti se ka, po Qëllua, gjithë moj. Kurse, Allah ta kurse bafë. Lamborghini e Moisi Doda është shpik në Itali, edhe nuk ka qenë makinë, ka qenë zetor. Nga zetor është bë makinë Traktor. shpik Lamborghini. E ka Para. pas emrin, ai bote e ka pas emrin Carlos Lamborghini në vitin 1921. Ua! Që ta dish. Po ti qenje me shkollër, po unë kam kujtu si e po dallë krejt, ti qenje më i Po për menqur i kokë- TikTokut. Po për kokë të motrës nuk të rejë, jam të të fortë tamam. Okej, po gjete kryeqytetin e këtij shteti jeni në shkret. O, Mojsi, Kush se, është se nuk kush jam. është kryeqyteti i Amerikës? Pa Amerikës, Washingtoni. Ua! Jefe Greca. Po i Australisë atë zia? Sydney. Ua! Po nga i ke mësu tanë çtë gjana rëpte mo. Ora kam qenë i pari i shkollës, jo i klasës, po me shku në Lushnje te Po, shkolla sot ime të në ti ta moj. Gjoj sekondë, më si, me shku në Lushnje te shkolla ime, Më jo qenë në numra, klasë, kishin fotografinë hala tatën aty në korridor. jo në Mirë, po klasë, jo. gjetë edhe shtanë, prit po gjetë edhe shtanë. Në çfarë në çfarë viti ka vdek Ismail Qemali? Shi si bëne. O më si, bëj pyetje të thjeshta se i shive kështu pyetje të vështira, jo këto që i din kalamajt e klasës së parë. Thuje, jo më se din krejt më ti. Si se dine kur ka kur ka vdek Ismail Qemali? Jo, she mos prit komentuesit në shkruajt thuje. Ma rob shtëpie nuk jam të të prit, pa jetu tall kari me mua si është puna. Në çfarë viti? Si si Are më ti mos ja shi familje të tillë. Nuk e di kesh ta nane motë. Jo, më po, se sa more mos më ditë. Po për kokë vllajt e di, po bëjnë pyetje të vështirë përgjigje për Ismail Okej, Qemali. pyetjen. Pa e dina okej, 1919 në çfarë Grece bur. Në ç- Jo, në në çfarë 90, viti jo. ka qenë kryeministri i parë shqiptar? Po e ditë edhe shta rëpte e modën që nge që nge gjigant kretër. Mirë, Se a kam ke, ditë. me sa do me sa dollare kena këtë pyetjen? Mi 50 dollar shëtzia. Ë? A do ta them kush ka qenë kryeministri i parë në Shqipëri? Thuje kush është kryeministri i Ka parë? qenë në vitin 1921 Ahmet Zogu. Ua! Nuk është e vërtetë. Nuk A? është e vërtetë. Jo, Beto- se- Ja, ja, ka gjetë, ka gjetë. Jo, jo, Ahmet Zogu s'ka qenë kryeministri, ishte ishte ministri me jashtëm edhe Jo, e jo, ktheu- kryeministri Jo, jo, ishte jo. Ka qenë U kthy 12 vjet. mbrapa. 12 Jo, jo, vjet, nuk 11 vjet. Ishte kryeministri, e kthej Ka nga qenë- ka qenë- kryeministri. ka e, qenë tjetër. mbrapa, jo, jo, ka qenë direkt me mas Suleman Delvinës. E, po ti the 1921 në xie, po Ismail Qemali që ka qenë përpara edhe këta të tjerë përpara. Po nuk ka hyte, nuk ka pas kështu republikë kushtetuese atëherë o Moisi, se i shive Po ro. që nga i mençur në anë e motë, që nga i mençur e krejt. Se mirë e ka këtu se 1912 është shpall pavarësia. O, Grec. Ti grec e në anë e motër që nga i O, pa, po Greca. rëp të shpisë O Moisi, 1912 në Shqipëria është pas shteti i pavarur, në 1913 janë nda kufit, zonat, edhe pastaj 1921 janë vendos ky është kryeministër, ky do drejtojë, ky kështu. Ua! Në anë e motër ti grec e rëp të shpisë nga lushnja, për rëp të shpisë më ka marrë me njëre. shumë. Po pse er, unë jam budall i shifsha O, mo. Grec. Jo më se po datë si se s'kisha arrit tanë që të fame që shtu me Jo, qenë jo, po datë. më si isha i ditë, isha i ditë ke shkolla e, e këtij O, e, Grecës në Lushnjë. Fol, fol për Zotin se ke qenë dëshmitar. Ja se do ta tregoj këtë historinë. Isha i radhë ke shkolla e këtij se kam i kushri, se anën e nonës i kam nga Lushnja. Nga ajo, nga ajo e njoh Kleo, mo që ta dini. Po, edhe Nga shkoj aty kush? ke shkolla. Ka ka mami Kleos ka njerëz në Lushnje. Edhe shkova unë atje ke shkolla, tu marri kushrina, kupton atje? Ku shoh unë një fotografi e madhe Greca. Y, thash, a ky TikToku do vlla. Jare. Pore, O zi, nxonësit e dalluar, o vlla. o zi, kur është bërë Okej. olimpiada, ngjoj sekond. Po ti që ke i zgjute, ke pa qarë populli e, na, na, O zio, na pas ke lexu edhe me një. Ngjo pak, për kokë familjes kur është bë, kur kam qenë në gjimnazën është bë olimpiadë matematike kështu në Shqipëri. Një, një nxënës nga Ismail Qemali, një nxënës A do të dalë unë Alex, prano ka dush, ja të dalë unë e pranoj. Po, o, Majsi, priti sekondër. Edhe kam dal, kam dal i teti o Ta zio. ke emër, burr. Se do me hyna njoni shokun, që se do me dalë dalë unë. A hajde se shok jena krejt se TikTok ka një, dy, shani, shani, në Ja, ja, shumë. Alex, ika rëp, ika bish. O, Majsi, Që se do me hy kush, le t'ju jo unë dalë rëp. a jeni vra në herë në mërveti? Për zotin duhet me i lanë këta gjana. Hajde, o, Majsi, par zotën se je burrë prej mamurë se se i shive në onën. Hajde, o burrë, Për lena. zotin po. Mire ka Aleksi, valla. Hajde, burrë, se më- a më kanë shale, mu jam pajtu me kretër. Hajde, boll, sa është, jena në TikTok. Me pas harmonie, po ketë me njëri tjetrin se Po jena në TikTok, o, Majsi, po hajde. S'kena për të marrë gjë me vete. Jena pajtu. Nëse, o më si Doda. Rëp që nga i menqër nënë e motër ati, rëp të halal ati, i pari ti, po kënej ka Kosova di në i gjan, po vetëm s'ka pas, s'keni mësua si gjan, zi, Ç'a ja? do me ditë, ç'a do me ditë në Kosovë? Në cili ushtri, cila ushtri nga Europa ka hy mas marinit lumë se para në, në raportin Adem Jashari? Anglezi. Nuk e di këtë me Jo, drejtë. nuk është anglezi. Nuk drejt. Anglezi është i pari me Gjermanin. Nuk Mas Jo, e Rusi, Rusi Amerikani. Rusi, Rusi, o zi. Për këtë nuk drejt dot. Di me të thënë No, no, Mojsi, no, no, no. o Mojsi Doda, di me të thënë për çfarë do lloj shteti në botë, sa popullsi ka, sa banor ka, sa metra Ishi katror. seni i që ka kretër. Tash i Rusia pari, është, po, Rusia i është. pari që ka dhënë ultimatumin kundër ushtrisë serbe, që ju jep afat 30 minuta është Gjerman, O ti. O që Mojsi të largon nga Doda, territori i unë di- Kosovës. Di për çdo lloj shteti në botë se sa metra katror është, sa popullsi ka, sa banor për metër katror, e gjitha, ç'a dush ti? O ti, Jo, po, okej, me sa, ditë sa do t'i metra grece 1000 katror euro është t'i japun. Shqipënia, pra? 28748 metra katror. Gjetë doktorin që atë thot, gjetë Kilometra të doktorin. thash metra. Që tha doktori, Doktorin që atë thot, o Mojsi. kush Doktorin është që atë thot. pjesi më i madh për Kosovë në Grecë? Pirsi, Ë. Pirsi më i madh prej Kosovë është Adem Jashari se ja ka qi motrën gjysmës gjithë Allah, armiqtë. nënë e modër, Allah, Gjithë armiqtë. përse Allah. Rëp është e vërtet, ai ju ka shqirë në pjetër. Edhe, edhe Adem Jashari në qona do t'ju tregoj gjën kush e di, e kanë pa arrestu Alex Visha në Shqipëri një ditë përpara, edhe që e kanë ditë që do ekzekutojnë forcat e Shqipënisë e kanë marrë vesht, nuk ka pranu mas e ka ditë që do të vritet, është kthy në Kosovë, rëp i vetmi njeri o Alex, duke e ditë që ka mu vrarë. Rëp i vetmi heroj që ka krejt Shqipënia, as Skënderbeu është tradhtare, krejt janë tradhtar, vetëm Adem Jashari njihet, kur kush tjetër nuk njihet Alex. Po edhe Skënderbeu tradhtar është, e ka pre djali ai vet për 2 kg rrushi prostitut, m, i ka dal kundra. Rëp, Kanë Gajdhona, dy heroj kombëtar ka pas Shqipënia, një jo Skënderbeu Gojdhona, dhe dyti po Adem është- Jashari. Po në filmën, nënë e motë vetëm Adem Jashari, s'njeh kërkon asnjë lloj njeri nuk njeh Dy shtetin shqiptar. dy dy Po. heroj ka Shqipëria, Po a Skënderbeu ka dhe Adem pre, a Jashari. ka pre mbesët, zi, a ka pre mbesë ai, a Tash, ka pre mbesë, një gjë, o, o Messi. shoku, djali ai Skënderbeu, Nën Teresa, Skënderbeu Nën Teresa. Po Nën Teresa Janë dy sa njerëzit- luftare, zi, a tjetër Po është mirë, shumë është humaniste. Është humaniste. Janë dy njerëzit që shqiptarët e Shqipërisë krenohen. Humaniste shqiptare ka qenë në Tereza vllaja para fare, tash i është bë Semi Dubait i dyti. E më mirë se Teresa mi është tjetër gjë, zi, nuk është luftare, nuk quhet, është është Me njeri pra që po flas për dy figurat shqiptare që janë domethënë Vetëm Adem Jashari. Herojnë është, Skënderbeu për Shqipëri, nuk o, njihet. kupton? Po mirë, ata bëj pyetje ty, Kleo, ata bëj pyetje. O Po. Mesi çfarë viti ka lind Skënderbeu? E, ta ma Priti pyetje tani, sekond, ata priti bëj sekond. pyetje. Ha më si bëj pyetjen. Tani më ardha i tjetri nga Gjeorgjia, shoku, më ardh prej Gjeorgjie, në stërnepi i Skënderbeut, me gjetë Skënderbeu në Tiranë, me i thënë Edi Ramës, ky është stërgjyshi e mobish, hiq fotografinë, si duket ty? Nuk mundet me Është hek është se është është fotografia, shpall. është fotografia e njaj, njaj që nuk është, është Gjeorgjian, është aktor Gjeorgjian, o zia. Po ja, ti nuk është. Po do Jo, fotografinë e A të gjyshit. tregoj një gjë o Mojsi, shive pak. Edhe Se çuni vet, edhe Një çuni sekondë vet Gresa t'jap këtë Skënderbeu. përgjigje se e kam Urdhra. pikë dobtën. Urdhro, zi. Unë Jo, s'jam të Mojsi. shama zia se. Jo, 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 si jo, si të si të Edhe çuni Tani Skënderbeu të vi është hero kanë kalu, kombëtar. kanë kalu shumë vite. Prej kohës kur ka vdek Skënderbeu. Tani gjatë kohës që prej kohës që kur ka vdek, gojdhonat e ndryshojnë historinë gjithë kohës. Mas 100 vjetëve do ndryshojë prapë. Me bo Skënderbeu Prit. fytyrën e Skënderbeut aty. Prit një sekondë, më si ta marroj. Mas 100 vjetëve do ndryshojë prapë, dikush tjetër të dalë do thotë, jo, po ai ka pre, ku di unë, ç'rëndësi ka. Mas i farë kohe, edhe Adem Jasharit, tani është historia e freskët, se ka 99-ën, s'kan kaluar as 20, 20 vjet. Kur shkojë 150 vjet, njerëzit do fillojnë shto një fjalë njoni, shtoj fjalë tjetri, shtoj fjalë njoni, shtoj fjalë tjetrit, edhe ati kanë për t'ja ndryshu historinë. Mirë, vetëm i gjë do them edhe nuk fol më. Kështu që ne duhet t'i rrim asaj që ne kemi mësu prej parë para Unë më i mirë jo ti. Ai o ti. është hero kombëtar. Unë historinë, jo më O, le. këtyre që janë. O le, unë më i mirë jo bir, se ka pre në besë, familja vet. Ka bo bi për 33 vjet ka qenë betu në Kuran, ke Mehmeti i madhërishëm duke luftu, edhe duke ju lut Allahut. Është kthy si puna këtij Adidasit në kurb. Është kthy o xio, është kthy në katolik. Do me thënë ka ndru fen tri herë mrena dy dekadësh. Edhe ka qenë edhe ortodoksi, ka qenë me Serbinë edhe Beogradin edhe me, me Rusinë, rëp. Në tri herë ka ndru fen o xia. Një pjesëtar i familjes vet, Pret, djali ta jap Axhës, përgjigjen. Djali Ta jap Axhës o përgjigjen. xia, o xia, djali Axhës, ka pre në besë Axhën e vet, për Këto janë benefitet muhabete, veta. o Mojsi, që të tregoj Po, janë punën e filma, fesë, janë unë jam filma, musliman. Ja, ke filmi, mërti. Një sekond, unë jam Ja, ke musliman. filmi, më bu. Një sekond, o Mojsi, ta marroj, një sekond. S'ndërpres. Unë jam musliman. Ha e pi gjithë ditën me katolik, me ortodoks, me çfarë do lloj feje, nuk më intereson hiç feja, respektoj njëjtë si fen time. Sa për pjesën e Skënderbeut, Skënderbeu është marrë fëmijë prej Shqipërie, ku Shqipëria ka qenë katolike, shtet katolik. E pushtoi Turku, u vendosën një farë tarifash, një farë taksash për popullin shqiptar. Në atë kohë s'ka qenë popull, po ka qenë uh, fise. Okej, o Noel. Fise. U vendosën një farë tarifash, një farë uh, uh, benefitesh në atë kohë, që një pjesë e, një, e, e fiseve ndryshun, ndryshun uh, uh, fen në atë kohë. Edhe Skënderbeu njëjtë u mor, u stërvit, u rrit në Turqi, në Perandorinë Osmane, u bë një nga kryesorët e Perandorisë Osmane dhe kur erdhi momenti për të luftu, ai u kthy në Shqipëri. Boni Jo, nuk u bazën e vet në kthye. Shqipëri, po u kthy. Boni Po nuk u bazën e vet kthy, në mo. Shqipëri. Okej, boni bazën e Po vet në kishte Shqipëri. luftën e ruaj- fundit me Hungarinë, Ku më i pret luftoi- të qafën me meti i madhërishëm, i Ku luftoi, diskriminat e po tonë. këtu pra i doli kundër, ku luftoi kundra Perandorisë Osmane. Masi vdiq ai, atëherë populli shqiptar u kthy 95% musliman, se u pushtu 100%. Një pjesë e Shqipërisë që nuk arriti të pushtote ishte Mirdita, pjesa Po ti Mirditës, thuhet zia, po për jam o arsyen, zia, ti për thu- arsyen, për arsyen se A, do me Perandoria fol Osmane prapa, do nuk me ishte bo monolog, terren, o bro. Ky nuk thot ishte Alex terren për me Bisha, hy Ti që në thot kjo zia? Mirdit. Ky thot u kthy në Shqipëni. Po ne nuk e dim u kthy në Shqipëni që ai kishte me Po humb ne e dim luftën se lu- kundra Hungarisë i prit të qafën me meti e madhërishëm u kthy Po ne e prej frike. dim se u Po kthy ku e se ai di ti, mo? luftoi, luftoi, luftoi gati 20 vjet për Shqipërinë. Po çfarë luftoi? Ai një ai 33 vjet ju lut Allahut, mas 33 vjet Krishtit, Mor mas ti Mojsi, 20 vjet në momentin ju- që ty ju të merr lut dikush, Rusisë o edhe- Mojsi, edhe- dëgjo shokun ta. edhe Serbit. Ka qenë kohë, ka qenë kohë tjetër. Kush u kthy në Shqipëri? Në momentin që ty Skënderbeu. të merr dikush që fëmijë, o Mojsi, Kur- të merr kur ty u 10 kthy? vjeç. Skënderbeu është kthyer në Shqipëri 1444, në 28. Skënderbeu Një kishte sekond. kishte luftën në xia me Hungarinë, kishte frikë që do humbte luftën me Meti Madhërishëm i prit të qafën. Çdo gjeneral që humbte luftën ju prit të Po qafën. këto janë gojdhona e Mojsia, kupton, nuk ka baza për këto. Po se s'ka. Po si, e di ti çfarë thotë historia që Skënderbeu me shpat ka prej gurin mes apo Po se e kam i pyetje, a ke Këto tatuazh janë ti mite, Skënderbeun? këto quhen A mite, ke o, o tatuazh Grece. Skënderbeun ti o xia? Kam i pyetje, a ke? Ha. Unë. Po, e kam, e kam. Pa ta shohim. Skënderbeun. Po kur të vije O xia, po kur të vije stërgjyshi i vet Gjorgjan me thënë ty Grece, çka ke ti që më ke vo fotografinë e gjyshit? Po vlla, është haro. Po s'mund të thot dikush, Po, Po o sa është Mojsi, në momentin fotografia që dikush vërtetë, e figurë. Dikush, o vlla, dikush është shpall hero kombëtar, o Mojsi, nuk e mohoj dot Po as. e herë më të bë me thonë, më then kama, më rrëzot. Pa tjetër, ato që të ndjekin ty, ato që të duan ty, mund ta bëjnë me lirisht mund ta bëjnë. Por e tani me O, fol me Grec, logjikët. Rop pas pap gjan. Okej, o Mojsi. As i dëmbur, po. ka- Okej, o Mojsi. Atëherë po shumë njerëz që i njoh unë nga shqiptarët e Kosovës, që e kanë bo Adem Jasharin tatuazh, si bie tani çohet Rifati vllai vet edhe ti shkoj atij ti thot pse e ke bo? Nuk Jo, i thot shqiptarët dot, e pse, se Kosovës ai është kanë hero drejtë me kombëtar. bë edhe E të di Shqipërisë si, e sepse di janë si thot shqiptarë. Majsiu. Ngrihet njëri tash, një stërnip thot pse ke bë hartën e Shqipërisë se ka qenë i gjyshit tim toka. I Jo, jo, nuk është kështu, zi, jo, jo, Është jo, hero është kombëtar, ndryshe, o jo, vlla. jo. Është Jo, jo, hero prit, kombëtar, o prit. Mojsi. Po jo, hero kombëtar është është Adem Jashari, se E ata kanë kanë mshel drejtë që kanë bërë marketin me o çuna sot për atë punë jena në çdo Edhe zonë, se do Skënderbeu ishte është aty hero pa kombëtar, fshirë. o Mojsi, e Ora, je në Terezia jo, o vlla. Skënderbeu Unë është ty monument, tani- është monument A- a- gjysmën e Europës, o Mojsi. Ma kena fjalën e lirë më u shpreh. Unë shoku për si Mi pra hero ti ke drejtën tate ta menosh si dush. Po Unë nuk çfarë jam të është sharë, fakti, Zia, se jo nuk e më di pse se shajnë s'kena ta pse. kopilet të poshtë, unë s'jam të sha. Unë Zia jam të thënë, si njeri që unë që jam i ndërgjegjshëm e shtrejt tr- trunin ma tepër se dikush tjetër, mendoj që i vetmi hero kombëtar në Republikën e Shqipërisë është Lek Dukagjini edhe Adem Jashari. Lek Dukagjini ka qenë më i madh se Skënderbeu. Kur ka ardhur ai ka qenë ky princi i madh. E kuptoj. Për çfarë është Lek Dukagjini, se ka shnu Lek kanunin. Dukagjini ka qenë principata më e madhe, o Zia, ka Ka, qenë ka principata. bë, ka bë atë. Po Leka shkoi në Beograd u mor peng 5 ditë, nuk shkoi Skënderbeu, s'kishte byth me shku Skënderbeu, rëp. Po Lea Zia, po Tash i- s'e din historinë, rëp. Të gjithë Nuk e njerëzit di që kanë historinë. luftuar në atë kohë për Shqipërinë janë heroj, nga i Kush? pari e deri ke i fundi, si Elez Isufi, e Po, si si Elez Isufi ka luftuar në Shqipëri, ti nuk jam të thënë kush ka dalë për jashtë shtetit. Mi pra ka luftuar në Shqipëri, ka luftuar, po Si gjin, si gjin ka bëhet vra 12.000 shpata e ushtar si ushtar tjetri, serb. si tjetri, si Jo më por 12.000, se 12.000 s'kan hi. Për çfarë të thënë 12.000? 12.000 ushtar serb në fushë Gjuricës. 12.000 tha që atë më di, bra. 12.000 është edhe kong. Po më vraft Po, mua gjin, Allahu po, kisha shpatën, lashin pashin po, kalu shpatën. mo se 400 veta. Po çfarë të thënë më bordi? Po më si, po historia e tregon, o më si. 28.000 veta, po çfarë të thënë më bordi? O zia, po ti 28.000 dëshmor kena na, kanë thyer shafën vet të urzu malit, 430 italianë e gjermanë kanë hyrë në Shqipëri. Do me thënë na ka vra 10.000. Pa leja ma bishe na rrem djekmit, o shoku. Po mirë, Na më urzu Mojsi, greca me ashtu, ty- ka vra. Me ty tamam, Ah, po, hero kombëtar për shembull, Kozak Braçe, e quhet hero kombëtar? Që ja fut Po, luma italiane. zot vetë. Po, në unë e motë e bojnë hero këta shqiptarë. Ta, ta që s'bojnë aty. Ha me këtë bojnë, 63. O, zi, Çerçiz Topulli, budall, që me pa qenë që është burri fort Çerçiz Topi, nuk vdish në Shkodër, i vuni, ma, i vuni gjoksin topit e plasën në mal tjetër, si budall. Po leja shoku, se doli Po më për hot e futën për hot për me jetu vrasë. i shkirop, jetu i kundra Po marketit. është historia, mër, është historia, mër. Shokët e Po, vetë s'kishin byth me e vra, i thanë hidhju gjoksin si për topit, i v- për me e fik, e vuni për me e fik, e plasi gjylja topit mal tjetër, djekun, copa copa, edhe u bë trim. A, ka kënë Mitë Sokoli, më falë se e ngatrova me Çerçiz topin. Që Mitë Sokoli. Rëp, Tash jo më si. Ka qenë dhe i, më si Mato Gruda, e njeh Mato Grudën. po e di ai këngëtari që del kontra Mato- nojës. Një Jo, sekond, një Mato sekond. Lale, Le mos ta Mato kalojmë Gruda, kështu osti. Të bëjmë pak, e, o Grezë, të bëjmë pak muhabet tamam, o vlla, historie, le Qa këta. ti them për burrë se s'bindet. O, për o më si. Ha, Ta më, bëj pyetjen ty. urdhra. Ti që ke këtë menim, se unë du të kuptoj nga ke dalë ti në këtë konkluzion. Ti që ke këtë menim, në shkollë ti ke mësu për Skënderbeun gjithë historinë. Le filmi, po flasim në shkollë, në histori. Po, është e vërtetë. Tregon Çka kam nga mësuar kur në është marr nga ushtria osmane 9 vjeç, sa ka qenë 8 vjeç, 9 vjeç, e kur është kthy 39 vjeç, e ku luftoi, ku e krijoi atë kullën e vet të parë që ishte në Krujë, atë e, kësht Po ai të më që bë më quhet? pyetjen pra, e ta ta Kalan, se thash kullën. A ja, Kalan. çfarë konkluzioni o gjë Prit një minutë, prit një minutë. Hmm. Bashkimin e gjithë fiseve shqiptare, se në atë kohë ishin fise, s'kishte Durrës, Kukës, Tropoj, ishin fise, Hmm. ndame fise, i bashkoi, i mblodhi, krijoi ushtrinë shqiptare, Po ai të më bë më luftoi pyetjen. kundra, luftoi luftoi 20 e sa vjet, nuk e la Shqipërinë të pushtote nga Perandëria Osmane. Edhe Po ai vdiq. të më bë më pyetjen ërti. Po, tani ti ku ke dalë këtë konkluzion e vlla se historia këtë Konkluzion e tregon. gjë kur isha në Shqipëri me dele figurës, se është nga Lushnja, nga Mamuzi o vllai, sham thoshin mësues ti besosha. Një dalja shtetit e vllai, të pa zhona ma të trona, ma të forta, kur O, dolën Kleo, këtë ka rrena. dhe- Ka dhe drejt ky Kleo. O se shoku, Amerika- ti në Amerika Shqipëri o tregon xia, ndryshe këtë histori, rrena kurse ne- ishin e Oro, vllai. Këtë po. Po rrena. pse? Baza, do ti do di bazën, ku Baza është është bazë. atë zia sepse Të në mos vdes Shqipëri ignorant, a kupton? Po baza është atë zia se në Shqipëri o zia, pastaj unë shkoj si mas logjikës teme, jo çka do mësuesi i matematikës o zia. Ah, Logjika bravo. më dërgon mua Po, ke fole sa bukur. video, Leo, Një një sekond. sekond. Se më rob shtëpia më Logjika, kot na herë historie logjika. që nxënësi del më i mirë se mësuesi. Po normale o shoku, tani brava ti Gret, se ti me tall me leshin po i thu do të vërtetën. Tani, O Mojsi, gjej- po nuk e, o Mojsi, po si e bëti për me ta Ja, ta, unë ta them këtu- për mamën. Gjej, O, gjej. Mojsi, Ua, këtu e gjej, the- Këtu e the shumë ta them bukur pra ti atje, Mojsi, unë se e the gjej një konkluzioni im personal. Ta gjet belaja. U thash personal, unë o xhia një Bravo. njeri që ka prem besë. O xhia, një njeri që ka prem besë familjen e O, vet. Mojsia, historinë e vet e thot tre herë me na javës ndryshe, jo të Skënderbeu. O Mojsi, o Xio, Ika ju du por no. Mirë, herë edhe kë më bon dy tani në Ika në ju motë. përshapoj punë Iri, më sa s'ka burë që i U më.